Vllaznia u 17 e drejtuar nga trajneri Ersi Çaku ka lënë pas atë humbje minimale 0-1 të pësuar javën e kaluar me Tiranën, në saj të një penaltie të diskutueshme dhënë në favor të Bardhëbluve, duke u kthyer tek fitoria 3-0 ndaj Shkëndisë së Tiranës. Për fitoren e skuadrës kuqe blu ka menduar Gjisil Kaplanaj, i cili në ndeshjen e luetur në Reshit Rusi ka tundur plot 3 herë jetën e skuadrës mike. Për trajnerin Çaku, këto grup mosha nuk duhet të kenë prioritet të rezultatin, por nivelin cilësor në fushën e lojës. Për këtë grup mosh, unë kam thënë gjithmonë që këto djemë janë të servitet, këto djemë knapin maksimumin në seancat stervitore, nesha djemë pasyre këtë në seancat stervitore, gjithmonë kam thënë edhe djemëve, edhe sot i kam thënë në analizë, gjatë jaftë, edhe sot kërësish para neshe, kam thënë që na duhet të fitojmë, por të fitojmë duke lutë futbol, dhe duke fitojmë falë logikës futbolit, si sot një interpretume, e rëndësishme të djemë është që të luasin futbol, të luasin me logik futbolit. Ashtu si edhe në ndeshjet më parshme, drejtuesi Kuqe Blu vazhdojnë të ndjekin përsa afërmi ekipet e Superligës së moshave. Qysh momentin e parë që na kemi filluar punën këtu, jo vetëm ndeshjet zyrtare, por edhe ndeshjet mesore e gjithë stafi, teknik, ekipit parë të akademisë në ullën gjithmonë këtu, janë vëzhgimin e këtyn elementëve cilësor dhe po atjetër kena tanë një qëllim kryesor që të përullim sa ma shumë për Shkodrën, pra përdojmë sa ma shumë për ekipin e parë për Shkodrën, sepse po tjetër që na këtu poshtë punojmë për njët objektiv si që është ekipi parë. Javën e ardhshme, që është edhe ndeshja fundit për vitin 2023, Vllaznia U17 luaj në transfert me ekipin e Akademisë së Tiranës.